si dikur më ledhe ato nga dhoma në të mbon, o mamo si... Mbrëm ka qënë edicioni 53 i festivalit të fëmijëve në qytetin e Korçës. Ndryshe nga vitet e kaluara, këtë vit festivali u zhvillua në ambientet e pazarit të vjetër, si dhe me një program të kufizuar që përfshinte vetëm këngët e vogëlushve, kjo për arsye të pandemisë. Siç shpret edhe regjizorja e festivalit, Blerta Belliu, ky edicion nuk mund të mungonte këtë vit, pavarësisht situatës së vështirë, duke prishur kështu edhe traditën shumëvjeçare. Në skenën e ngritur në qendër të pazarit, u ngjitën 16 artistë vegjël, të cilët me zërin dhe interpretimin e tyre vendosën në vështirësi urim për dhënien e çmimeve. Në këtë edicion u ndan 3 çmime, 2 çmime të dyta dhe 1 çmim i parë. Fituese u shpall vogëlushja Hilari Athanas me këngën Jam fëmijë me muzikë të Endri Priftit. Pazari i vjetër kishte marrë këtë pasdite një pamje krejtëndryshe, i mbushur plot me fëmijë dhe zërat e tyre melodios. Festival që ka tërhequr shumë ardhshës, përfshi dhe ata që kishin zgjedhur Korçën për të kaluar fundjavën. Interpretimi më i mirë i festivalit shkon për Grace Tafili, si pishtar i ndezim zemrat. Suksese, Grace. Çmimi i publikut. Si thoni ju, shpresojmë të kemi goditur në shenjë, në fakt, të bashkojnë gjithë me ne. Shkon për Kathleen Alholi. Dhe mosik. Urime. Faleminderit. Atëherë çmimi i tretë i takon Erika Ahmetit me këngën me titull Buzëqeshja e Diellit. Suksese. Atëherë çmimi tjetër i takon Ajla Zhgabës me këngën Kukulla Robo. Kjo është shumë e kënaqshme me çmimin e tretë. Çmimi i tretë Mikel Kotelli me këngën Jemi ne kampion.